Kryeministri Edi Rama tha sot se koka e korrupsionit në Shqipëri nuk janë politikanët, por korporata, gjykatësve dhe prokuroreve që kanë krijuar pandëshkueshmëri në sistem. Duke folur në konferencën e nivelit të lartë kundër korrupsionit, Rama tha se po të mos kishin qenë këta, nuk do kishin qenë as korrupsioni spektakular dhe nganjëherë edhe vrastari politikanëve. Sipas tij, premisa për dënimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar nga SPAK është ajo që presin shqiptarët. SPAK-u ka misionin të pastroj deri në fund. Ata që vetingu i pastron thjesht dhe vetëm nga fusha e sistemit. Ti pastroj nga fusha e jetës shoqërore dhe i qoj në burg. Për të gjitha ato që i kanë bërë këtij vendi, duke përdorur çekiçin e gjykatësit në mënyra nga më barbaret. Kjo do të jetë kthesa e madhe, përfundimtare, që do ta bëjë Shqipërinë Evropiane këtu, pavarësisht se ç'do të ndodhë me vendimet e Brukselit, jo konferenca e parë, jo e dyta, jo e shtata, kjo kapitulli 24, jo 36, jo 276. Kjo është një temë tjetër. Tema këtu dhe betejë këtu është betejë për ta filluar tamam nga koka. Dhe koka e korrupsionit në Shqipëri, më lejoni ta them deri në fund, koka e korrupsionit në Shqipëri nuk janë politikanët. Nuk kanë qenë politikanët, pavarësisht se kanë qenë pjesë, nuk diskutohet. Koka e korrupsionit në Shqipëri ka qenë korporata e këtyre gjykatësve dhe prokurorëve që ka garantuar pandëshkueshmërinë në sistem dhe që ndëshkimin e drejtësisë e ka përdorur për hesape që shumë shpesh nuk kanë pasur të bëjnë fare me hesapet e shtetit. Kreu i qeverisë shqiptare e pranoi hapur teksa tha se askush nuk duhet të krijojë iluzione, pasi nëse nuk goditet korrupsioni nivelit të lartë brenda sistemit të drejtësisë, s'mund të mendohet se kjo do të vlejë edhe për zyrtarët e lartë.